Babai i viktimës me lotë në sy. Dy të fortë që drejtësia i kishte hedhur në rrugë ja morën jetën në kulmin e saj. Përse pikonte kondicioneri ujë. Një 26 vjeçar teknik për montimin dhe riparimin e kondicionerëve humbi jetën pasi u qellua me një plumb pistolet në kokë nga djemt e pronarit të ndërtesës ku ai po punonte. Ngjarja e rëndë ndodhi ditën e djeshme në rrugën Muhamet Gjollesha në Tiranë, ndërsa njeriu Indrit Çelaj me origjinë nga Mallakastra ndroi jetë sot në spitalin e traumës. Indrit Çelaj u vra nga dy vëllezrit me precedent penal për veprat e vrasjes dhe të plagosjes, si dhe pagator të një vrasje tjetër, të denoncuar sot nga autori i cili ishte mashtruar dhe vuante dënimin për këtë vepër të rënd penale. Ekzekutorët e lëshuar në rrugë të lirë nga drejtësia kriminale shqiptare kryen me gjakftoftësi vrasjen e rallës, vetëm se sipas tyre kondicioneri që ai kishte montuar pikonte, por të gjithë kondicionerët pikojnë ujë nga avullimi. Vdiq në moshën 26 vjeçare në kulmin e rinisë, teksa ishte duke punuar dhe fituar lekët me djers. Babai Çelajt ka dhënë një detaj që e bën akoma më tronditse këtë ngjarje. Në shtator, 26 vjeçari do të fejohej, por dy të fortë, vëllezrit Kusi, ja morën jetën për motivin më absurd. Në fillim të shtatorit do bënim bufen. Kur vajta në spital, vetëm kam mbajtur veten, sikur të kisha fuqi, nuk dija se çfarë mund të bëja. Ku do të kërkoj drejtësi? Kush mas gjithë mua? Ka thënë të tjera babai i Indrit Çelajt.